kryetar dhe të nderuar deputet, po ashtu edhe ne si grup parlamentar e shprehim brengën dhe shqetësimin ton për Radio Televizionin e Kosovës. Konsiderojmë se Radio Televizioni i Kosovës nuk është tani një radio televizion publik, sidomos pas asaj që si u transmetua kuvendi seanca e djeshme. Konsiderojmë që për së brendshmi ky televizion është privatizuar nga politika në pushtet. Por çështja që do dua po ashtu ta ngrej është çështja e seancës së 6 prillit këtu në kuvend dhe një gabimi që konsideroj që ka kalu gjatë miratimit të ligjeve, me rastin e miratimit të projektligjit për regjistrimin dhe evidencën e të punësuarve dhe punëkërkuesve. Mendoj se gabimisht dhe nuk është trajtuar drejt dhe ka kaluar një amandament i propozuar nga deputeti Bekim Haxhiu, që konsideroj që prapë nuk ka qenë mund mos ketë qenë i qëllimshëm, për ndryshimin e nenit 2 dhe paragrafit 1.1 të këtij ligji, ku në evidencën e të papunëve, të papunësuarve dhe të punëkërkuesve hiqen personat e moshës 15 deri në 18 vjeç. Këta persona sipas argumentimit thuhet se janë sipas konventës ndërkombëtare, këta trajtohen si fëmijë. Dakord, kjo është shumë e vërtetë. Këta trajtohen si fëmijë, por të mos harrojmë që sipas ligjit të punës këta persona kanë të drejtë pune, dhe me që kanë të drejtë pune, këta janë potencialisht punëkërkues. Duke qenë potencialisht punëkërkues, këta duhet të jenë në evidencë, për shkak se nëse nuk i mbajmë në evidencë, këta mund të shfaqen në tregun e zi të punës. Pikërisht pse janë të mitur, ata duhet të jenë në evidencë, sepse duhet të monitorohet trajtimi i tyre, duke qenë shumë të vetëdijshëm që ata mund të abuzohen dhe mund të punësohen diku dhe të keqpërdoren. Pra, sipas ligjit ata kanë të drejtë në punë të lehta dhe në punë në orar të shkurtuar. Ndërsa, nëse nuk i mbajmë në evidencë, atëherë shumë thjesht ata do të mund të bëhen prej abuzimeve. Çështja tjetër është që këta fëmijë do duhet të qëndronin në evidencë edhe për një fakt tjetër, që shteti do të mund të organizonte, të ketë plane konkrete për ta, të organizon trajnime për ta, të organizon mënyrën se si ata do të mund të punësoheshin nëse nuk janë në shkollë, sepse ka të tillë që me që nuk është shkollimi i mesëm i obligueshëm, ata persona janë punëkërkues potencial sepse nuk janë në shkollë. Dhe ndërsa ka edhe të tjerë të cilët janë në shkollim të mesëm në drejtime teknike dhe kanë të obliguar punën praktike. Dhe me këtë rast, pikërisht këta persona, këta fëmijë do duhet të ishin të monitoruar dhe të kontrolluar, dhe një gjë e tillë do të mundsohet duke qenë në evidencë. Nëse konsiderojmë se pjesëmarrja e tyre në evidencë do të arreste papunësinë, duhet ta kemi të qartë që softveret sot janë të tilla që shumë thjesht ti mund t'i japësh shifrat e papunësisë duke mos i përfshirë ata dhe duke i përfshirë ata. Pra, shumë thjesht shifrat e papunësisë mund t'i jipen nga mosha 18